Telefonu ki babaš dali kirdi një tajnë da programa ka. Khota në shkra ta kërë, në bëllem qi. U të ambesh të prova ma në kërdua, më në atu më të gjegi to, të fesh ka shkar vujt, përsiare lo kërdua. Adi përsiare kanë tanë qi bu ka lek të i tajnë e kërdë. Përsiare, i kërë përsiare kanë vëtëm, të qënë Khalid Halbërzërt. Të bëhët, e të qi përë, të qënë Khalid Halbërzërt. والا من هر اوی کسا و تم تو مصر دین و اخلاق و اوی کمزانی رازگو بوا کسی که کاملاحتیه لکل زور بی خلقه اگونجت مشاهدین اما بچه رو هم سیده رو اخسی کرد اما بچه رو اصلی بلا اما سیرم نکر امود با شرم نکر سیرم لیه کرد امود بوست با او پرسیارش بلم حزلتی خوارد نیکی منه اما کردم او پرسیار حتی لکرتو مریشکا حیاتکو دولمو کنه او اینه من لیکه چه که خالی دو کعب است او من لیکه چه